Vrasja e ndodhur brenda burgut të Peqinit ka alarmuar drejtorinë e përgjithshme të burgjeve që ka nisur lëvizjet në disa institucione, jo vetëm të personelit, por edhe të burgosurve. Pjesë e këtyre lëvizjeve janë edhe të dënuarit dhe akuzuarit VIP, që aktualisht mbahen në paraburgimin e Durrësit. Burime për media pohojnë se të burgosurit VIP në këtë paraburgim janë zhvendosur drejt burgut Fierit. Zyrtarisht nuk ka një njoftim në lidhje me këtë, por jo zyrtarisht burimet thonë se transferimi I tyre është bërë pas informacioneve se po trajtoheshin në mënyrë të privilegjuar në paraburgimin e Durrësit. Në këtë paraburgim qëndron Vagjush Dako, Predi Bejleri, Lefter Koka, Alqi Blako, Oltjon Bistri, Safet Gjici, Lefter Alla, Pran Tuci, Gjevahir Lita dhe Dedan Gjoni. Të gjithë këta persona kanë një ose më shumë dosje të hapura në prokurorin dhe gjykatën e posaçme në Tiranë, me akuza që fillojnë nga shpërdorimi I detyrës, te korrupsioni, pastrimi parave dhe lidhja me krimin e organizuar.